Portreti Dorian Grayt, pjesa 18, kapitulli 18. Të nesërmen, ai nuk doli fare prej shtëpisë dhe e kaloi pjesën më të madhe të kohës në dhomën e tij, i sëmur prej frikës se mos e vrisnin, megjithse indiferent ndaj jetës. Ideja se ishte në rrezik se mund ta arrestonin, filloi ta përpinte të tërin. Kur tapiceria tundi nga era, ai dridhej. Gjethet e zverdhura që binin mbi dritare i dukeshin si gjykimi i humbur dhe pendimi i egër. Kur mbylli syt, ai pa prap fytyrën e marinare që vështronte përmes xhamit të ngjyrosur dhe tmerri, dukej se po shtrinte edhe një herë dorën në zemrën e tij. Por, ndoshta, kishte qenë vetëm fantazia e tij që i kishte të rritur hakmarrjes dhe kishte vendosur ta ndëshkonte. Jeta reale ishte një kaos, por kishte diçka tmerrsisht logjike në imagjinat. Ishte imagjinata që dërgonte pendimin dhe ndiqte gjurmët e mëkatit. Ishte imagjinata që mbante frytet e paforma të çdo krimi. Në botën reale, të poshtrit nuk dënoheshin dhe as të mirët vlerësoheshin. Fitoret u takonin të fortëve. Dështimi ishte për të dobtit. Kjo ishte e gjitha. Megjithatë, në qoftë se ndonjë i huaj do të ishte vërtitur përreth shtëpisë, shërbëtorët apo rojtarët do ta kishin parë. Në qoftë se do të kishte ndonjë gjurmë mbi shtratet e luleve, kopshtarët do t'ja kishin thënë menjëherë. Ishte thjesht fantazia e tij. Vëllai si Bilvei nuk ishte kthyer për ta vrarë. Ai kishte udhëtuar me anije dhe kishte ngecur në ca ujëra dimërore. Sidoqoftë, nuk kishte pse friksohej prej tij. Ai nuk e kishte njohur dhe prap nuk do të dallonte. Maska e rinis e kishte shpëtuar. Dhe nëse kishte qenë thjesht një iluzion, sa e frikshme ishte të mendoje se ndërgjegja mund të ngrinte hije kaq të frikshme dhe t'u jepte atyre formë reale, t'i bënte të lëviznin përpara syve. Ç'lloj jete do të bënte në qoftë se ditën dhe natën hijet e krimeve të tij të dilnin prej cepave të heshtur, të talleshin me të nga ato vendet sekrete, t'i përshpërisnin në vesh ndërsa ai rrinte ulur nëpër festa, ta zgjonin me gishtat e akullt teksa ai flinte, ndërsa mendonte kështu, u zverdh prej tmerrit dhe u duk sikur ajri i papritur ngriu dhe atij i shkuan mërnica. Oh, në çfarë rasti marrëzie e kishte vrarë shokun e tij, sa i frikshëm ishte kujtimi i asaj skene. Ai e pa sërish, çdo detaj i shtonte frikën. Prej shpellës së errët të kohës, e frikshme dhe e lidhur me fjongo të kuqe, ngrihej imazhi i mëkatit. Kur erdhi Lord Henry në orën 6, e gjeti të qante, si njeriut që po e qahej zemra. Vetëm pas 3 ditësh, mori guximin të dilte jashtë. Kishte diçka në ajrin e freskët, me erë pemësht të atij mëngjesi dimëror që dukej sikur i risolli gëzimin dhe dëshirën për jetën, por nuk ishte vetëm ambienti që e solli në vete, vetë natyra e tij ishte ngritur kundër ankthit që kishte kërkuar të dëmtonte dhe prishte përsosmërinë e qetësisë së tij. Ndodhte gjithmonë kështu, me karaktere delikate e dinake. Pasionet e tyre të forta ose duhet të shtypeshin, ose të përkuleshin. Ato ose e shkatërrojnë njeriun, ose shkatërrohen vetë. Dhimbjet e vogla dhe dashuritë e vogla jetojnë, ndërsa dashuritë dhe vuajtjet e mëdha shkatërrohen prej barrës së tyre. Edhe për më tepër, ai e kishte bindur veten që ishte viktime e një frike imagjinare dhe tani që po e mendonte mirë, ndjeu keqardhje, por asnjë thërrime për buzje. Mbas mëngjesit, ai shëtiti ca me dukeshën në kopsht dhe pastaj vajte në park për të bashkuar me grupin e gjuetisë. Bryma dukej si krip mbi bar dhe qielli ishte si një filxhan i përmbysur bojqielli. Një cipe holl akulli rrethonte liçenin e qetë me kallamishte. Në cepin e një pishe, ati i zun syt Sir Geoffrey Clouston, të vëllain e dukeshës që po hishte 2 kapsolla prej pushkës. Ai zbriti prej karrocës, i tha shërbëtorit ta çonte kalin në shtëpi dhe u bashkua me mysafirët, duke kaluar përmes barit të ashpër e të freskët. Si doli gjuetia, Geoffrey? Pyeti ai. Jo dha aq mirë, Dorian. Mendoj se shumica e zogjve kanë fluturuar. Mendoj se duhet të jetë më mirë pas dreke kur ata ta kthehen në fole. Doriani eci në krahun e tij. Ajri shpues aromatik, dritat e kuqeremtat që shkëlqenin në pemë, zëri i fortë i gjatarëve
që tundnin zilet her pas here dhe zhurma kërcitëse e pushkëve që bashkohej me to, e marniste dhe e mbushte me ndjenjen e mrekullueshme të lirisë. Ai ishte imbuluar prej moskokçarjes së lumturisë dhe indiferencës së pafundme të gëzimit. Papritur, nga një tufë të shregull bari të vjetër, nga 20 metra përballë tyre, me ca vesh të ngritur të zinj dhe me këmbë të gjata të nxjerra përpara, doli një lepur, i fshehur prapa një shkurreje të madhe. Jeffrey vuri pushkën në supë, por kishte diçka në lëvizjet e bukura të kafshës që të çuditërisht e magjepsi Dorian Grayin dhe ai bërtiti. Mos e qello Jeffrey, lërë të jetoj. Çmenduri Dorian, qeshi ai dhe ndërsa lepuri u përkul, ai e qelloi. U dëgjuan dy klithma, britma plot dhimbje e kafshës dhe klithma e njeriut në agoni që ishte më e keqe. O Zot, pas kam goditur një prej gjatatarëve, briti Sir Jeffrey. Ç'dreshin donte ai përpara armës? Mos gjuani më, bërtiti në kupë të qiellit. Dikush është plagosur. Ai që drejtonte gjuetin vrapoi me shkopin në dorë. Ku zotëri? Ku është? Bërtiti ai. Në të njëjtën kohë, të gjitha pushkët pushuan. Këtu, tha Sir Jeffrey i zemëruar, duke vrapuar drejt shkurës. Se nuk i mban njerëzit mbrapa, ma prishte gjuetin për sot. Doriani i pa ndërsa u zhytën të shkurja, duke hequr me një andegët. Pas pak qastes, ata dolën në dritë duke tërhequr një kufom. Ai u kthye i tmerruar, i dukej se fatkeqësitë ndodhnin kudo që shkonte ai. Dëgjoi Sir Jeffrin të pyeste rojtarin nëse burri kishte vdekur. Përgjigjja ishte e prerë. Ju duk se pemët papritur ishin kthyer në fytyra njerëzish. U dëgjua zhurma e shumë këmbëve dhe përshpëritje. E një zogë me një krahëror të madh të bakërt fluturoi mbi degët që kishin mbi kokë. Pas pak qastesh, në gjendjen që ishte ju dukën si orë të pafundme dhimbjeje, ndjeu një dorë mbi shpatulla dhe pa rreth e rrotull. Dorian, tha Lord Henry, unë më mirë t'i them që ta lëm gjahun për sot. Nuk do linte përshtypje të mirë sikur të vazhdonte. Sa do të doja të ndalonte për gjithmonë, u përgjigja ai i zemëruar. E gjitha kjo është e frikshme dhe e rëndë. Ky njeri është... Nuk mundi të mbaronte fjalinë. Kam frikë se po, tha Lord Henry. E mori Plumbit drejtën në gjoks. Duhet të ketë vdekur me një herë. Hajde, të vemi në shtëpi. Ata ecën krah për krah në drejtim të rrugës për një 15 metra pa folur. Pastaj, Dorian i pa nga Lord Henry dhe me një peshmërim të thellë, tha: "Është ogur i zi, Harry." "Çfarë?" pyeti Lord Henry. "Oh, e ke fjalën për këtë aksidentin." Ai që u vraj kishte vetë fajin, çdonte ai përpara pushkëve dhe përveç kësaj, ne nuk kemi të bëjmë fare me këtë histori. Natyrisht që Jeffrey është sa në pozitë të keqe, nuk bën që të godasësh mbi gjatarët. I bën njerëzit të mendojnë se nuk e nishan. Dhe Jeffrey qelloi tamam, por nuk ja vlen të flasim për këtë çështje. Doriani tundi kokën. Është ogur i keq, Harry. Ndjej se diçka e keqe do t'i ndodhte njërit prej nesh. Ndoshta dhe mua vet. Shtoi ai, duke mbuluar syt me duar me një gjest dhimbjeje. Burri më i vjetër qeshi. E vetmi gjë e keqe e kësaj bote është apatia, Dorian. Ky është një mëkat për të cilin nuk ka falje, por nuk ka të ngjarë që ne të vuajmë prej saj. Në qoftë se për këtë që ndodhi do flitet dhe gjatë darkës, unë them që kjo histori duhet të konsiderohet e mbyllur. Për sa i përket këtij augurit të zi, këto gjëra nuk ekzistojnë fare. Fati nuk na dërgon shenja paralajmëruese. Fati është shumë i zgjuar dhe i egër. E çfarë mund të të ndodhë ty në fund të fundit? Ti ke gjithçka që njeriu do të donte në këtë botë. Nuk do kishte njeri që nuk të donte të ishte në vendin tënd. Nuk ka njeri, Harry, në vendin e të cilit unë nuk do doja të isha. Mos qesh ashtu. Ai gjuri që vdiq sot është më mirë se unë. Unë nuk kam frikë vetëm vdekjen, por për rrugën deri te ajo. Ato krahët e saj të tmerrshëm duken sikur varen mbi mua në ajrin e rënduar. O Zot, a nuk shikon se dikush mbas pemës po më shikon, po më pret mua? Lord Henry hodhi syt në drejtimin e të cilin dora me dorashk tregonte. Po, tha ai, shoh kopshtarin që po të pret. Mahamendit do të pyes për lulet që duhet të vendosen në tavolinë. Je çuditërisht shumë nervoz, i dashur djalosh. Kur të kthehemi në qytet, hajde të shoh një herë mjeku im. Doriani lëshoi një pshërëtim lehtësimi ndërsa pa kopshtarin që afrohej. Burri preku kapelën, pa një moment me hezitim nga Lord Henry, pastaj
I dha të Zotit një letër. Madhëria e saj më tha se po të pret për një përgjigje. Mërmëriti ai. Doriani e futi letrën në xhep. I thuaj madhërisë së saj se po vi brenda. Tha ai ftohtë. Burri u kthye dhe ja mbathi në drejtim të shtëpisë. Sa të dhëna janë gratë për gjëra të rrezikshme, qeshi Lord Henry. Është cilësia që më pëlqen më tepër te ato. Një grua do flirtonte me gjithëkënd, mjafton që ta shihnin të tjerët. Sa i dhën një herë të thuash gjëra të rrezikshme, por rastin konkret i plotësisht gabim. Mua më pëlqen shumë dukesha, por nuk e dua. Ndërsa dukesha të do shumë dhe të pëlqen më pak, kështu që jeni një bashkim i shkëlqyer. Ti po flet gjëra skandaloze Harry, dhe skandalet nuk kanë kurrë bazë. Çdo skandal ka gjithmonë për bazë moralitetin, tha Lord Henry, duke ndezur një cigare. Ti do sakrifikoje gjithëkënd për hir të një epigrami? Njerëzit shkojnë në altar me vullnet të lirë, ishte përgjigja. Sa do doja të dashuroja, gati bërtiti Dorian Gray, me një notë të thellë patos si në zë. Por më mungon pasioni dhe kam harruar dëshirën. Jam shumë i përqendruar te vetja. Vetja ime më është bërbar. Dua t'ja mbath, të iki, të harroj. Është budallallok që erdha këtu. Them t'i bëj një telefon Harveyt, që të më bëj gati jatin. Në jat, njeriu është i sigurt. I sigurt prej kujt, Dorian? Ke ndonjë hall? Pse nuk ma tregon? Ti e di që do të ndihmoj. Nuk ta them dot, Harry, u përgjigj ai i mërzitur. Dhe më duket se është thjesht fantazia ime. Ai aksident më mërziti. Kam frikë se një gjë e tillë mund të më ndodh edhe mua. Çmarrëzi. Shpresoj që të jetë ashtu, por ja që po më ndodh. Ja ku është dhe dukesha që duket si Artemisa me këtë kostum. E sheh që u kthyem dukesh? Dëgjova për atë që ndodhi. U përgjigj ajo. I gjori Jeffrey është shumë i mërzitur dhe ti më duket kishe thënë që të mos qëllonte lepurin. Sa e çuditshme. Vërtet e çuditshme. Nuk e di ç'më shtyu që t'ja thoja. Kapriço ndoshta. Duke si më e këndshme e kafshëve, por më vjen keq që pas keni marrë vesh. Nuk është ngjarje e këndshme. Është acarues si subjekt, shpërtheu Lord Henry. Nuk ka asnjë vlerë nga pikpamja psikologjike. Sikur Jeffrey ta kishte bërë me qëllim, sa interesante do të kishte qenë. Unë do të doja që të njihja dikë që të kishte bërë një krim. Sa e keq që je, Harry, i tha dukesha. Apo jo, zoti Gray? Harry, zoti Gray është prapë se mor, po i bie të fikët. Doriani e mblodhi veten me vështirësi dhe buzëqeshi. Hiç gjë dukesh, mërmëriti ai. Më janë dobësuar nervat. Kjo është e gjitha. Kam frikë se esa shumë sot në mëngjes. Nuk e dëgjova ç'tha Harry. Ishte shumë skandaloze? Ma thoni ndonjëherë tjetër. Tani, më falni se do të shkoj të shtrihem. Ata arritën në shkallaren më të madhe që të çonte nga kopshti në tarac. Kur Doriani mbylli pas vetes derën në xhamit, Lord Henry u kthye dhe e pa dukeshëm me ato syt e tij të fjetur. A e do shumë? Pyeti ai. Ajo nuk u përgjigj për një çast, por i nguli syt peizazhit. Do doja ta dija, tha ajo më së fundi. Ai tundi kokën. Siguria do të kishte qenë fatale. Është mungesa e saj që në ma gjeps. Errësira i bën gjërat të mrekullueshme, ku njeriu mund të humbas edhe rrugën. Të gjitha rrugët të çojnë në një vend, e dashura ime Gladys. E cila na gjen ka kjo? Zhgënjimi. Është deputimi im në jetë, shërëtiu ajo. Të ka ardhur si kuror. Jam e lodhur prej gjethëve të dafinave. Ato të rinë mirë, vetëm në publik. Do të mungojnë, tha Lord Henry. Unë nuk dua të humbas edhe një. Duka ka vesh. Pleqt janë të lodhur prej dëgjimit. A është bërë ndonjëherë xheloz? Do doja të ishte bërë. Ai vështroi sikur të kërkonte diçka. Çfarë po kërkon? E pyeti ajo. Kopsën prej fustanit tënd, u përgjigj ai. Të ka rënë. Ajo qeshi. E kam akoma maskën. Ti bën syt të duken më të bukur. Ishte përgjigja. Ajo qeshi prap. Dhëmbët e saj ishin si farat e një fruti të pjekur. Sipër, në dhomën e tij Dorian Gray ishte ulur në divan, me tmerrin në çdo qelisë të trupit. Papritur, jeta ishte bërë një barë e frikshme për të mbajtur. Vdekja e tmerrshme e atij gjatarit fatkeq, i goditur në shkurishte si një kafsh,
Ishte dukur atij si fundi I parashikuar e tij. Në orën 5, ai thërriti shërbëtorin dhe I dha urdhër t'i bënte gati plaçkat dhe karrocën për t'u larguar me trenin e mbrëmjes në orën 8:30. E kishte vendosur të mos qëndronte më aty. Ishte një vend dogurzi. Aty, vdekja ecste në dritën e diellit. Bari I pyllit ishte spërkatur me gjak. Pastaj, I la një shënim Lord Henryt, ku I shkruante se po shkonte në qytet për të takuar mjekun e tij dhe I kërkonte që të kujdesej për miqt në mungesë të tij. Ndërsa po fuste letrën në zarf, shërbëtori e njoftoi se kryerojtari donte të takonte. Ai u ngryse dhe kafshoi buzën. Fute brenda, tha ai, pas një çast hezitimi. Sapo ai hyri, Doriani nxori bllokun e çeshjeve nga sirtari dhe e hapi prapa atij. Mahamendje që ti ke ardhur për atë aksidentin e sotëm, Thornton, pyeti ai duke nxjerrë penën. Po zotëri, u përgjigj ai. A ishte I martuar I shkreti? Kishte fëmijë? Pyeti Dorian Gray I mërzitur. Unë do doja që të kujdeseshit për të dhe do t'i jap një sasi lekësh që ti e gjykon të arsyeshme. Nuk e dim se kush ishte të ri, ndaj dhe unë erdha që të flisja me ju. Nuk e dini se kush ishte? U përgjigj Dorian Gray indiferent. Jo zotëri, nuk e kishim parë kurrë më përpara. Ai dukej si marinar. Dorian Grayt I ra pena nga dora dhe ju duk se po I pushonte zemra. Një marinar? Bërtiti ai. Marinar the? Po zotëri, dukej si marinar me tatuazhe në të dy krahët apo gjëra të këtij lloji. I gjetë gjë? Tha Doriani duke bërë përpara dhe duke e parë burrin gjithë frikë. Diçka që të kishte të shkruar emrin? Vetëm ca para, pak gjë, por jo emrin. Dukej djalosh I mirë, por I egër. Menduam që mund të ishte marinar. Doriani u ngrit në këmbë. Një shpresë e çuditshme e përshkoi dhe ai u kap pas saj marrëzisht. Ku është trupi? Pyeti ai. Dua ta shoh menjëherë. Në një kasolle në fermë, zotëri. Fshatarët nuk donin ta mbanin në shtëpi. Thanë që trupi I vdekur sjell fatkeqësi. Në fermë, shko menjëherë dhe më prit atje. Thuaj ndonjërit prej shërbëtorëve të më sjell kalin, ose lëre, po vetë atje, do kursen të ko. Në më pak se çerikore, Dorian Gray I hipur mbi kal, ja mbati me të katra rrugës për në fermë. Pemët tundeshin pas tij me një procesion të frikshëm dhe hijet e tyre të egra shtriheshin në rrugë. Një çast, kali ndaloi përpara një dere dhe pothuaj u hodh përpjet. Ai e shtrëngoi litarin në qafë. Ajo e çau ajrin si shigjet. Gurët fluturuan pas këmbëve të saj. Teksa arriti në fermë pa dy burra që po barisnin në kopësht. Ai zbriti nga kali dhe ja lë njërit prej tyre. Te kasollja e fundit kishte dritë. Diçka I thoshte se trupi duhet të ishte atje, ndaj ai vrapoi dhe u mat të hapte derën. Një çast, daloi dhe ndjeu se ishte në pragun e një diçkaje që ose do ta rregullonte, ose do ta prishte jetën e tij. Pastaj e shtyu derën dhe hyri brenda. Në majtë e një dëngu në cepin e kasolles ishte trupi të vdekurit, I veshur me një këmishë të ashpër dhe me një palë pantallona blu. Fytyrën e kishte mbuluar me një shami. Një qëri I trash ishte vendosur pranë tij. Dorian Gray u drodh. Ai e ndjeu se nuk mund të hiqte vetë shamin dhe thirrri njërin prej shërbëtorëve. Hiqi atë leckë prej fytyre, dua ta shoh, tha ai dhe u ngjesh pas derës për ndihmë. Kur bujku ja hoqi, ai u afrua. I shpërtheu një brit me gëzimi. Njeriu që ishte qelluar në shkurre ishte James Vane. Ai qëndroi atje për disa minuta duke parë trupin e vdekur, ndërsa po kthehej në shtëpi, syti kishte të mbushur me lot, por tashmë e dinte se ishte I sigurt.